Departamenti i Theologjisë dhe Kulturës në Kolegjin Universitar Logos organizoi javën e turizmit religjios përkatësisht në datat 22, 23 dhe 25 shkurt. Në këtë takim morën pjesë rektori i Universitetit Profesor Ilia Ninka, përgjigjësi i Departamentit të Theologjisë dhe Kulturës në Kolegjin Universitar Logos, zoti Jorgos Gaetanos, përfaqësues të komuniteteve fetare, përfaqësues të agjensive turistike dhe të ambasadës greke. Ky aktivitet ishte një nga elementet e forumit të turizmit religjios i cili u lançua më 5 nëntor të vitit të kaluar. Synimi i këtij takimi treditor ishte diskutimi mbi sfidat rreth turizmit, e në veçanti atë të turizmit fetar në vendin tonë. Çfarë ka në fokus ky forum? Jesi përgjigjet, përgjigjësi i Departamentit të Theologjisë dhe Kulturës në Kolegjin Universitar Logos, Jorgos Gaetanos. Σήμερα είχαμε την πρώτη επίσημη και μεγάλη εκδήλωση του Φόρουμ Θρησκευτικού Τουρισμού. Σότ κίσιμ τακίμιν επάρ ζουρτάρ τε γιάβος σε Φόρουμ τε τουρίσμι τε ρελιγιός. Που όπως είχαμε πει πριν μερικούς μήνες από την ίδρυση του Φόρουμ, ο βασικός σκοπός είναι να αναδείξουμε τον θρησκευτικό τουρισμό. Και σήτσα και με προμέντουρ para disa muajsh që me themelimin e forumit të turizmit religjios, fokusi kryesor është promovimi i turizmit religjios në Shqipëri. Αποφασίσαμε λοιπόν ο σκοπός της πρώτης εβδομάδας θρησκευτικού τουρισμού να είναι ακριβώς αυτό, δηλαδή να πούμε τι είναι ο θρησκευτικός τουρισμός για να γίνει κατανοητό και στην τοπική κοινωνία αυτό το θέμα, γιατί δεν ήταν ξεκάθαρα. Μεντουάμ και το θεξόιμ σε τσίλια στο κελίμι η τουρίσμιτ ρελιγιός δε το δοσιρώνουμε και τα θεξόιμ. Μάλιστα, η Αλβανία είναι μια χώρα με πλούσια πολιτιστική παράδοση από πάρα πολλές θρησκευτικές κοινότητες κατά διάρκεια τον χρόνο, επομένως θεωρούμε ότι πρέπει να τονίσουμε πώς μπορούμε να αναδείξουμε όλα αυτά τα μνημεία πολιτιστικής και θρησκευτικής κληρονομιάς στον έξω κόσμο. Natyrisht, Shqipëria është një vend ku kemi një trashëgimi të pasur të religjioneve të ndryshme edhe në aspektin historik dhe është momenti që ne duhet që të ti tregojmë dhe ti theksojmë këto vënde monumentet të cilat lidhen me këtë fokus. Επομένως, αυτή η πρώτη εβδομάδα θρησκευτικού τουρισμού είχε σαν σκοπό να απευθύνει ένα κάλεσμα στις θρησκευτικές κοινότητες. Ρυθμίστ, κιο γιαβ ε φορούμι το τουρίσμιτ ρελιγιός, κίστε σι κιλίμ që të bënte një ftesë për bashkësitë, për përfaqësuesit e bashkësive fetare dhe për aktorët e tjerë të cilët lidhen me turizmin religjios. Αλλά και στους ανθρώπους που εργάζονται στο χώρο του τουρισμού. Por edhe më veçanërisht personat të cilët punojnë dhe angazhohen në fushën e turizmit në përgjithësi dhe të turizmit religjios. Για να συνεργαστούν ως προς αυτό το πλαίσιο της προώθησης αλλά και της κατανόησης για το τι ακριβώς είναι ο θρησκευτικός τουρισμός. Që të marrin pjesë dhe të angazhohen edhe në konstatimin të kësaj fushë studimi dhe që të kuptojnë dhe të promovojnë si duhet këtë. Και ο δεύτερος μεγάλος στόχος είναι να αναδείξουμε πόσο ο θρησκευτικός τουρισμός. Qëllimi i dytë kryesor është që të tregojmë se si turizmi religjios μπορεί να προσφέρει ανάπτυξη όχι μόνο στο πλαίσιο του τουρισμού αλλά και γενικότερα σε ολόκληρη την κοινωνία. Σε φούσα τουρισμιτ ρελιγιός μουν το οφρόι një zhvillim jo vetëm në fushën e turizmit, por në përgjithësi në të gjithë fushat në përgjithësi të shoqërisë shqiptare. Ju falenderoj dhe ju uroj sukses në punën tuaj.
Faleminderit. Kolegji Universitar Logos ofron programin master shkencor në turizëm religjioz. Ne pyetëm përgjegjësin e departamentit të menaxhimit zonjën Emira Spahaj se përse duhet studiuar veçanërisht ky lloj turizmi. Veçanërisht ky lloj turizmi. Përshëndetje jone. Në fakt kemi dy pjesë te kjo pyetje. Do shpjegojmë forumin e turizmit religjioz, që është pjesë e programit master në turizëm religjioz, që është pranë Kolegjit Universitar Logos, është risi, dhe në këtë rast Kolegji Universitar Logos i ka paraprirë kërkesave të tregut në përgatitjen e specialistëve të aftë për një lloj turizmi që është duke ardhur. Nëse dalim shëtitje nëpër Tiranë dhe në vende të tjera, po kryesisht në Tiranë, do shikojmë që në objektet e kultit gjatë ditës hyn goxha turistë dhe e vizitojnë. A ka nevoja ta për një guid profesionale? Sigurisht që kanë. Nuk mund ta bëj dot atë guid, një guid që është për objekte të tjera dhe jo për objektet e kultit. Kështu që ne menduam në krijimin e një produkti të ri turistik, si ç'është turizmi religjioz, dhe këtu jam ke pjesa e dytë e pyetjes, që ka të bëjë me turizmin religjioz, së pari është një kërkesë e kohës, qeveria shqiptare dhe të gjithë grupet e interesit kërkojnë që të zgjerojnë vizitueshmërinë e Shqipërisë, pra ta përkthejnë atë numri më të madh të vizitorëve jo vetëm në periudhën e verës, po gjatë 365 ditëve të vitit, dhe në fakt kjo është mënyra më e mirë për ta bërë, sepse turizmi religjioz ka brenda vetes tij vizitën në objektet e kultit, kryerjen e pelegrinazheve gjatë periudhave të caktuara të vitit, si dhe vizitat për figura të shquara të së cilit religjon që është në Shqipëri, dhe ka dhe një risi shumë madhe në Shqipëri që religjonet fetare ka një bashkëtes shumë të mirë dhe ka popullësia të përkthyer dhe këtë bashkëtes. Pra në vendin tonë nuk ka problemet bashkëtesës fetare, kështu që ky lloj turizmi është i mirë pritur dhe nga komunitetet. Është i mirë pritur në çdo fshat, çdo qytet të Shqipërisë që të zhvillohet ky lloj turizmi, dhe janë vetë banorët që t'i shpjegojnë këto objekte kulti, mundohen t'i mirëpresin turistët dhe t'i plotësojnë gjitha kërkesat që ata kanë. Ju falenderoj. Faleminderit. Me përvojë të gjatë në fushën e turizmit, profesori asociuar Dr. Elton Noti nga Universiteti Aleksandër Mojsiu në Durrës foli mbi perspektivat e turizmit fetar si pjesë e produktit turistik. Për mikrofonin e Radio Sinjallja, i pyetur nëse do ta konsideronim turizmin fetar si një turizëm militar, ai u shpreh. A mund ta konsiderojmë këtë një turizëm militar në vendin tonë? Shiko, pjesa e turizmit fetar është pjesë e turizmit kulturor. Pra është një tipologji e turizmit kulturor. Dhe në konceptin, si në konceptin teorik, por dhe në atë praktik në gjithë botën, turizmi kulturor konsiderohet, ose më mirë përbëhet, nga individ që nuk e konsiderojnë shpenzimin, sepse është motivimi që kanë përbrënda më i fuqishëm për të vizituar objektet trashëgimisë kulturore. Dhe duke qenë se turizmi fetar është pjesë e këtij lloj turizmi, dhe duke qenë se ky turizëm pra kulturor është një ombrell ku përfshihet edhe turizmi fetar, mendoj që është mund ta konsiderojmë fare mirë një pjesë të turizmit elitar, sepse janë ata që kanë interes qoftë për qëllime besimi, por dhe ata që nuk janë besimtar, kanë interes për të vizituar një objekt kulti për të njohur me historikun e tij të larmishëm, sepse shumë objekte kulti datojnë shekuj përpara dhe kanë historinë e tyre interesante nga pas, për vlerat arkitektonike që ka një objekt kulti, për pozicionin ku është vendosur dhe qëllimit tyre, pra i të dy palëve dhe atyre që janë besimtar që vinë për qëllime përmbushjeje shpirtërore, kryesisht, ndërthuret dhe me këtë kategori dhe bëhen pjesë e produktit turistik në një destinacion i cili mund të shfrytëzohet maksimalisht së bashku me potencialet, burimet e tjera turistike që ka, qofshin ato natyrore, qofshin kulturore e të tjerë. Kështu që mendoj që në kuadër të shfrytëzimit optimal të gjithë burimeve turistike Shqipëria ka, është momenti që edhe turizmi fetar të bëhet pjesë e itinerareve turistik, madje do ta konsideroja si itinerare tematik për qëllime fetare, të identifikohen nga agjencitë turistike, cilat
organizojnë ture me turizëm incoming, pra me turizëm të huaj të ardhur në Shqipëri, po sigurisht edhe turizmi vendas, turizmi pra shqiptarëve është duhet konsideruar sepse edhe ata janë turist, edhe ata janë vizitor, edhe ata duan përmbushin interesat e tyre, nevojat e tyre shpirtërore, duke u bërë pjesë e vizitorëve në tërësi të objekteve të kultit. Kështu që mendoj që është momenti për të dhënë për të pra ka filluar, por duhet vijuar dhe duhet intensifikuar promovimi i këtij lloji turizmi nga të gjitha palët. Pra jo vetëm nga ne akademikët që jemi këtu sot, jo vetëm nga bashkësitë fetare që e kanë pjesë të tyre kultin, por dhe nga çdo institucion tjetër, pra çdo institucion që ka lidhje direkte apo indirekte me turizmin dhe sektori i biznesit privat, pra kryesisht agjencitë turistike, duhet që ta intensifikojnë punën për ta futur në agendat e tyre si turizëm aktiv edhe me cilësi. Profesor, ju falenderoj. Faleminderit juve. Të ftuar në këtë takim ishin Genta Rexha dhe Laura Shumka nga Albanian University, të cilat folën mbi prezantimin e rezilience si një strukturë kërkimore shkencore dhe mbi turizmin fetar si një mjet zhvillimi i vazhdueshëm dhe i qëndrueshëm. Rezilience është një infrastrukturë kërkimore shkencore e cila synon që të gjithë stesarit të fshehura të shkencave fetare të bëjë të dukshme për të gjithë. Qoftë në formë fizike, qoftë në formë digjitale, këto të jenë të disponueshme për të gjithë. Për të gjithë kërkuesit shkencor, për të gjithë bibliotekat, për të gjithë të interesuarit, komunitetet, kudo që ndodhen në Europë të kenë mundësi të aksesojnë në këto thesare të fshehura që normalisht nuk janë gjithmonë të disponueshme, veçanërisht në Ballkanin Perëndimor dhe në rastin konkret që ne flasim në Shqipëri. Pra, pse flasim për rezilience? Sepse duam që të bëjmë të mundur një akses të lehtë dhe të përgjithshëm për të gjithë të interesuarit. Kjo na mundëson të kemi njohuri dhe të kemi mirë kuptim të ndërsjellët midis të gjitha feve, midis të gjithë komuniteteve dhe besimtarëve. Në ditën e dytë të këtij takimi, të pranishëm ishin profesor Hysni Skura nga Kolegji Universitar Beder, Dom Mark Shtjefni, rektor seminari ndërdiocezan Shkodër, doktor Tomas Shkira, Kolegji Universitar Logos, doktor Ylli Doçi, Universiteti Evropian i Tiranës, dhe zonja Sheldiana Jano, shefe protokolli dhe juriste e selis së komunitetit Bektashian. Tema e cila u mbajt ishte turizmi religjios si faktor i arritjes së tolerancës fetare në Shqipëri. Secili nga të ftuarit paraqiti pikpamjet e tyre sipas besimit që përfaqësonin. Turizmi religjios dhe toleranca fetare nga perspektiva islame, turizmi religjios dhe toleranca fetare nga perspektiva romano-katolike, turizmi religjios dhe toleranca fetare nga perspektiva ortodokse, turizmi religjios dhe toleranca fetare nga perspektiva protestante, turizmi religjios dhe toleranca fetare nga perspektiva bektashiane. Por si ndikon toleranca fetare në zhvillimin e turizmit religjios? Jesi përgjigjet doktor Tomas Shkira nga Kolegji Universitar Logos. Toleranca fetare ose për të qenë më të saktë, bashkëjetesa në harmoni ndërfetare të komuniteteve fetare në vendin tonë ndikon në zhvillimin e turizmit religjios, pasi vetë ky i fundit, edhe pse është një term i kohëve të vona, bashkëkohor, mbështetet mbi vizitat dhe peligrinazhin që vetë antarët e komuniteteve fetare ose të ndryshme fetare, po edhe jo fetarët, bëjnë vizita në to. Në rasti i peligrinazheve, ku marrin pjesë antarë të besimeve të ndryshme, ose pa dallim feje, pavarësisht ajo mund të jetë kanalizuar në peligrinazhin e një objekti, si për shembull për panairin e Shën Vlashit, apo të Shën Kozmajt, apo diçka tjetër, tregon një
harmoni dhe krijon një teren të dur, ku vizitorët që kanë në qëllim turizmin religjios të vinë dhe ti vizitojnë këto vende jo vetëm në ditët edhe të festimit të tyre nga komuniteti i ngushtë, por njëkohësisht duke qenë se në këto pelegrinazhe krijohen edhe tregje të ndryshme ku përfitojnë ekonomikisht edhe persona qytetarë të zakonshëm dhe pa dallim feje, krijohet tereni përshtatshëm që vetë turistët, në qoftë jashtë vendit, qoftë edhe brenda vendit, të interesuar të vinë dhe të marrin shërbime jo vetëm në kishat, të manastirët apo në xhamit, po edhe në ambientet dhe në terenet ndihmëse të tyre. Në këtë aspekt, fryma e bashkëtesës dhe e tolerancës mes komuniteteve fetare dhe mes antarëve, qoftë edhe në ditë të caktuara të rëndësishme për ngjarjet kremtuese të tyre, është një frymë që kontribon dhe rrit pozitivisht edhe interesin e shtuar të turistëve në përgjithësi për të parë këto qendra të kulturës, të cilat mbartin jo vetëm kulturën materiale, por mbartin edhe aspektin shpirtëror të kulturës, siç është edhe theksuar edhe harmonia ndërfetare në Shqipëri, që është një element i rëndësishëm dhe unik përsa i përket shkuarjes së antarëve të komuniteteve të ndryshme fetare në vend. Pasi përgjigjësi i Departamentit të Theologjisë dhe Kulturës në Kolegjin Universitar Logos, Jorgos Gaetanos, bëri një prezantim mbi blogun e ustimeve Travel in Albania, ishin studentët e programit master shkencor në turizm, të cilët në ditën e tretë të këtij takimi prezantuan projektet e tyre. Eril De Krasi foli mbi ruajtjen e monumenteve të kulturës në Berat gjatë komunizmit. Këto monumente ka qenë shumë e vështirë, është e vështirë të gjenden foto dhe materiale për shkak të shkatërimit të tyre dhe mënyra se si përcillen ende një pjesë e mirë dhënave apo historive është nëpërmjet dëshmive personale të personave që janë ende në këtë jetë. Kledi Dervishi prezentoi projektin mbi turizmin religjioz së zonës së Shpatit me kishat monument kulture. Turizmi religjioz në dëshmohet në mënyrë të jashtëzakonshme në vendin tonë, nëpërmjet monumenteve të kulturës, të cilat janë të rënditura të tilla, duke patur parasysh disa kritere dhe karakteristika që i veçojnë ato nga e përgjithshmja. Briken Gjika prezentoi projektin mbi manastirin e Shën Joan Vladimirit, një histori e shkurtër e peligrinazhit kushtuar shenjtit. Nga burimet historike që disponojmë sot, mësojmë se kisha e manastirit me emrin e Shën Joan Vladimirit i përket periudhës së sundimit të princit Karl Topia në viset arbërore. Nga këto të dhëna, mësojmë se ajo ndërtua në vitin 1381 nga Karl Topia dhe djali i tij i parë, Gjergji. Fjellën e fundit të këti takimi i treditor e mbajti Elvis Kotheria, drejtor menaxhimi në Elite Travel Group. Ku flasë për elementin social të gjundë shmërisë, është kjo që bëni ju sot. Pra që ju, le themi, diskutoni për vlera. Vlera që ne i kemi. Vlera që i kemi, i dini vetëm ju, por nuk i dini tjere. Vlera që ne duhet i, le themi, ti mirëmbajmë. Ne duhet i krahasojmë. Ne duhet i diskutojmë. Ne duhet i apërcetëm brezave. Për mikrofonin e Radio Sëngjallja, a i foli në lidhje me bashkëpunimin që Elite Travel Group ka në mënyrë të vazhdueshme me Kolegjin Universitar Logos. E shukëm si partner, dhe themi si partner për dijen, sepse dija është ajo që na ndryçon dhe që na çon për para, dhe praktikisht është i vetëmi institucion arsimor që i ka dhënë fokus, dhe themi, këti drejtimi. Praktikisht ne mbështesim të. Përshtesim institucionin, përshtesim të studentët, me shpresë që, jo me shpresë, por jemi të bindur që praktikisht, okay, gjërat hapat nuk i diskutojmë tani, por në të ardhmen besojmë se do ketë rezultate. Okay, ju falenderoj. Falenderoj dhe juve. Kjo ishte java e parë e turizmit religjioz, e cila kishte si synim të rrisë ndërgjegjësimin për turizmin religjioz në Shqipëri,
të shpjegoj se çfarë është turizmi religjioz, të hap një diskutim me njerëzit e biznesit dhe të tregoj se si mund të ndihmoj turizmin në përgjithësi dhe të jetë një biznes i qëndrueshëm.